Donald Trump ka emëruar një nga bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë, senatorin e Alabamas, Jeff Sessions, në postin e prokurorit të përgjithshëm. Përmes një deklarate, ai e ka quajtur zotin Sessions një mendje ligjore e klasit botror. Por Sessions, një ish prokuror i zgjedhur në Senat në vitin 1996, nuk arriti të bëhej dot gjyqtar federal në vitin 1986 për shkak të disa qëndrimeve të tij raciste. Republikani konservator Mike Pompeo është emëruar si drejtori CIA-s, ndërsa generali tërhequr nga ushtria Michael Flynn do të jetë këshilltari i presidentit për sigurinë kombëtare. Sessions dhe Flynn kanë qenë dy nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të Donald Trump që në ditët e para të fushatës dhe ndajnë plotësisht qëndrimet e tij. Ndërkohë Trump, pa shumë përgatitje dhe me një staf bashkëpunëtorësh të ngushtë ende të paplotësuar, ka zhvilluar takimin e parë me një udhëheqës botëror që prej zgjedhjes president. Në New York ai ka pritur kryeministrin e Japonisë Shinzo Abe dhe pas takimit të dy kanë folur me vlerësime dhe superlativa për rritjen e bashkëpunimit mes dy vendeve.